ku mbeti dashuria, mos u trëntin e tina, që është pas kamerës, ndërsa kështu titullohet videoklipi më i ri këngëtares Big Mama, një videoklip shumë interesant. Ne ishim aty të vetmit me kamerën tonë nga televizionet kosovare. Ka bërë një super organizim për të promovuar të videoklip, por ai ka mbetur Big Mama's hatri që disa miq dhe kolegët e saj nuk ishin të pranishëm. Ndiqni materialin. Me një organizim që javlen të përmendet, këngëtari atraktive Big Mama ka mbledhur miq, kolegë dhe protagonistë mediave për të promovuar videon e saj më të re. Ku mbeti dashuria quhet kënga e realizuar nga produksioni Enter Media. Ne ishim aty dhe atmosfera ishte e tillë. Kasami në Tetov. Një familje qytetare, lindi djali i parë i cili ishte gëzimi më i madh i parë. Pastaj lindi edhe djali i dytë. Ishte gëzimi dytë. Pastaj lindi dhe vajzushja me emrin Besian. Babai Hadiu, si ardhashës që ishte, i çoi të dy djemt në shkollë të ulët të muzikës. Mirë po ata dy më vonë vendosën që të mos merren me muzikë. Dhe nga ky mulef, ai vajzushen Besiana nuk e qoj në shkollë të muzikës dhe doli e kundër ta. Besiana filloj me aktivitetet e veta, në shkollë, në kor, në grup këndues, në vale, deri sa erdi dhe në shkollën e mesme të muzikës në Tetov, ku nga shokët e vetë merë edhe pseudonimin e saj, apo tani emrin artistik Big Mama. Të gjithë ju jeni befasuar me fitoren e saj, ishe agresiv në Nota Fest, dhe shumica nga ju menduat se Big Mama përmes një nate u bë yll i madh. Miqtë mi, Big Mama s'u bë përmes një nate. Ajo gjithë jetës, jetën e saj ja kushtoi muzikës, por ishte shpërtimi i saj ishte agresiv. Televizioni Maqedonisë, servisi ty programon programin e quaj Shqipe, atë botë ka qeni vetëmi që i ka përkrahur artistët. Mirë po, me zhvillimin e televizioneve tjera, jo më pak edhe Televizioni Nacional Alsat e ka përkrahur shumë Big Mama. Ajo posa saj që kishte një show në të, shpesher është edhe mustafire e këti televizioni prestigios në vend dhe më gjë. Do të ftojmë Yılmaz Dervişi, përfaqësuesin e Televizionit Alsat, të shohim se çka ai na ka sjellë nga Big Mama. Hajde Yılmaz. E kam shumë të vështirë sepse përpos faktit që e përfaqësoj sot nga Alsat ma unë Bigën, gjithë e dini se kam një mikesh zemre. Bigi do të tashof tyrën t'jukën. Ja. Fillimisht gëzohem që është një prindit e tovar që ka rritur të jetë një ndërtimtarit më të mira në stranën shqiptare. Në televizionin Alsat, kjo artiste ka bërë një revolucion në eterin mediatik të edhim gjithë me showin Big Mama Show i cili ka qenë më i ndjekur në vend. Videoklipin pastaj që ta shihni është shumë i veçantë. Unë i dëshiroj Bigut suksese akoma më të larta si kjo e meriton. Faleminderit gjithëve që keni ardhur, që keni mbështetur Bigun. Së kene orë gjithë, unë kam të nasim dhe nderin që jam mesin e juj, s'pari kam të nasim dhe nderin që jam mesin e familjes Big Mamas. Ndoshta jo vetëm televizion ishte televizion që nga ka lidhë mu e Big Mama shpesh, por nga ka lidhë familja, në rrallë të parë. Për shkak se kemi pas një amërësim shumë të madhe familjare. Në zyve, më s'pari në rrugë e cërë dhe për mamës, kam ujtë në artit ekipa, po unë jam marë në bëmë në përbaqësion dhe medjen. Ajo post inovacioneve që i bën e estrad ka gjetë edhe i daqin e dashuris. Spaku kështu duket në klip. Ku mbeti dashuria titullohet kënga e Bigut, kompozuar nga Çekiç dhe Evikani Teosare. Në këtë klip kanë ndihmuar dizajneri Aleksandra Mitevska, fitore Berishas Doran Shurbevski. Mendoj që i thash gjitha, po jo?
Së moment e der media ka për punën më të madhe dhe unë për herë të parë kam betur pa frymë kur kam dëgjuar këngën dhe aq më tepër kur e kam parë klipin. Do ta shohim gjithë bashku klipin, pastaj fillon pjesa e dytë, ajo jo zyrtare e Jona, do të këndojmë gjithë bashku. Ku mbeti dashuria Intermedia dhe Big Mama? Mu sot më ka thënë edhe bendi mi dashur Dea që mos këndoj asë një kangë, vetëm një kangë, edhe Avnia më ka thënë ti mos folë shumë. Po unë se rripa me folë, unë do t'i falemdroj edhe njëherë gjithve që sonte më shoqëru duke flatë vetë, mbështetët, dhe të falemdroj një person shumë të madh i cili unë ka një kohë gjatë që nuk kam bë gjë, po ai ishte i cili ndihmoj dhe më dha për krahjen më të fortë që unë bë një comeback shumë të fortë. Dhe duni duhet të rëgjitje shumë fort edhe përse shumë herë përmendëm Zotri Ismailin, trendin i cili përkrahi gjithë videon, gjithë projektin ti muzikor. Shu që besoj se bashkëpunimin dhe të vazhdojnë gjithë mon me trendin. Dhe të falim dhe rëjpashtu menagerin tim i cili bas një gjithë edhim se më ndodhën disa gjera. Do fatë këtë si rap mërdëm, po që është pej Zotit është mirë se ardhën. Kaloj gjitha, po dhe të falemendurit që kliqin i cili zjati dhorën e bashkëpunimit dhe prej sot e dutje është menageri im oficial Qekiq, falimderit shumë, volim të brate. Dhe të falemendurit TV Mashkurt, mos ju mërzist, dhe të falemendurit Intermedia, gjithë shunat, edhe pse sot e nuk jam prezent, Gjenzin, Drenin, Granitin, Gjigjin, montazherit edhe Gjigji ishte ai personi u fund që është i dëshpërum prej me je. Dhe të falimendroj shumë Fitore Berishën e cila gjithmonë kujdeset për klubin tim, Fitore të dua. Faleminderit. Dhe të falimendroj Aleksandra Mitkov, inshallah nuk kom harru dika. Dhe të falimendroj Euroat Aktivën për këtë mbramje të mrekullueshme. Ata mund që i bëtë rukiti, ke dorën, kre dorën, Aleksandra, ajde si të, Qekiq. Besnik, grupi muzikor Dea, me të cilën jam rrit, jam shkollu dhe gjithmonë do të jemi bashkë. Unë do t'ju përshëndes me një kangë timen më të dashur, besoj pastaj me të bën kolektemi gati, ku e kom ata nani, ku e kom ata zizi, a e ne atje, mirë, voni gati, ajde!
Big Mama si ndjehet në këtë promovim, rrisitë e kësaj këngë bashkëpunëtorët dhe a është e lumtur për kolegët e saj, apo i dëruar që nuk erdhën disa ajo rrëfen në këtë intervistë për Mix Max. Ju faleminderit shumë për komplimentet, po ju faleminderit edhe ju që jeni sonte prezent, si gjithmonë më mbështetni dhe nuk më leni vetë. Surpriza si të duken nga televizionit, mediat? Më dhem se gjëja më e bukur e tërë natës ishte ajo, ku prej fillimeve të karierës time, aty ku e pash veten me dimia, edhe shkova me një nostalgji shumë të vjetër, pastaj nga Entermedia, pastaj nga Labi, që ai është i papam, që e din gjithmonë të mbën edhe me atë mikrofoni, që ma dhuroj, mund të dhem se pjesa më e bukur ishte ajo, se klipin e dija, ato gjëhet nuk i dija tjera. E lumtur për respektin e kolegëve, kanë ardhur të gjithë që ke ftuar? Jo, nuk kanë ardhur gjithë, po unë vetë jam në këtë showbiz dhe e di se është një ditë e premte dhe e di se shumica e këngëtarëve sonte janë të zënë dhe këndojnë. Po faleminderit shumë ato cilët shumë i kom xhan kanë ardhur, po edhe ato që s'kan mund, më kanë dërguar mesazhe urime. Nuk i kam gjithë këtu, po mund të them se 80-70% dashamirëve të mi i kam këtu. E dashuria jote ku mbeti? Hupi, Maxi, hupi, nuk e di asun ku është, gjema. Ti duke shumë bukur, komplimente për çdo gjë që nga maja e flokëve deri tek këpucat. Kush kujdesur? Për veshjen time është kujdes Aleksandra Mitkovska, është një dizajnere nga Shkupi, një dizajnere mrekullueshme që shumë herë më përkujdes për lukun tim. Për pamjen time është kujdes Fitore Berisha, një artiste e cila din gjithmonë shumë bukur të grimos, si nga grimi dhe flokët. Një rikëthim i fuqishëm me këtë këngë. Unë po i thua e disa këngëtarëve të tjerë nuk është nevojë me bëmo hite, doli hiti. Si më ndonë? Ndigjë, jam shumë e lumëtur. Unë e kam një mendim që çdo kush e ka bukën e vetë, çdo kush e ka nafakën e vetë. Se cëli, për gjithë ka punë këtë rekë. Unë ka një kohë gjatë që nuk kam gjellu unë këshu hiti, po mund të them se komplimenti më të bukur sot e mora nga Blero. Blero më kapi për këpare dhe më tha, ndoshta më pëlqepi, po mu mërë të mirë, se më tha, Bigu tha, kjo është hit. Tu ardhë prej Prishtinës me që kishin e ndëgjova këngën, kjo është hit dhe nuk ka hit më. Jam shumë e lumëtër, falemendroj se nuk është ajo pjesa imja, po është pjesa e Viganit, Keosave, është pjesa e Çekiçit, i cili ishte iniciator i kret projektit, i Big Bangut, i Entermedias, gjithë bashkëpunëtorëve të cilët besuan mu dhe ndajtën nerva mas pari. Nervat punojnë me mu, pastaj vullnet e gjitha. Kënga radhës do tjetë shumë shpeta, apo? Shko pyte Çekiçin dhe bëja sikur, kur është hit i arshë. Okej, tani pse do kesh angazhime, koncerte, agenda si është, ku më shumë? Agenda është shumë mirë, edhe pse unë këm bë një pausë mund të them gjatë, po unë jëmë një këngëtare zbavice, po jëmë një këngëtare që këndoj çdo gjë. Këndoj edhe në përdasma, këndoj edhe popullore. Agenda është shumë mirë, shukur Zotit, po inshallah besojmë se pas këngës dhe jetë edhe më mirë. Shumë suksese dhe urime. Maxi të tja përqingje për koncerteve. Faleminderit Ziko, ati ju duam.